Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka shprehur gatishmërinë dhe angazhimin e Kosovës për intensifikimin e procesit të dialogut me Serbinë. Pas takimit me të dërguarin e SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, Osmani tha se Kosova gjithmonë ka qenë pala konstruktive në dialog. Ajo akuzoi Serbin për mosbatimin e marrëveshjeve të nënshkruara, si dhe për krahjen dhe financimin e strukturave ilegale në Verim. Shfrytëzova gjithashtu rastin për ta shprehur shqetësimin dhe pakënaqësinë tonë për mosbatimin e marrëveshjeve të nënshkruara nga ana e Serbisë, duke përfshirë në veçanti refuzimin e vazhdueshëm nga ana e tyre për shpërbërjen e strukturave ilegale dhe kriminale, të cilat vazhdojnë të kërcnojnë dhe friksojnë serbët e Kosovës dhe udhëhiqen nga individ të sankcionuar nga qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Jo vetëm që Serbia ka refuzuar të shpërbëjë këto struktura kriminale, por në fakt vazhdojnë të mbështesin financiarisht dhe politikisht. Mirë rezervuar për procesin e dialogut u shpreh zyrtari Escobar, pa i shprehur mbështetjen për aspiratat euroatlantike të Kosovës. Qëllimi i vizitës është për të parë mënyrën e bashkëpunimit me një alate shumë të mirë dhe mike të mirë. Është miqësia partneriteti bazuar jo vetëm në interes të përbashkët, por edhe në ndarjen e vlerave të njëjta. Kam dëshirë të shpreh mbështetjen amerikane për aspiratat euroatlantike të Kosovës dhe solidaritetin në këtë kohë krize. Escobar zhvilloi një takim dhe me kryeministrin Kurti. Ky i fundit u shpreh se Kosova është e gatshme për arritjen e një marrëveshje me Serbinë, me njohjen reciproke në qendër. Përmes gatishmërisë për takime, vullnetit për marrëveshje dhe propozimeve konkrete që japim, Republika e Kosovës është treguar se është palë konstruktive dhe kreative në procesin e dialogut. Jemi të gatshëm dhe të përkushtuar për arritjen e një marrëveshje ligjërisht obligueshme për normalizim të plot të marrëdhënieve me njohjen reciproke në qendër. Pas takimit me krerët institucional, zyrtari i lartë amerikan u takua dhe me liderët opozitarë.